Në një intervistë të dhënë për zërin e Amerikës, zëvendës ndikmës sekretari i shtetit për Europën Tom Countryman, u bën thirrje dy palëve në Shqipëri të qetësojnë situatën, nga e cila ka vetëm të humbur dhe nuk mund të ketë fitues. Shtetet e Bashkuara, thotë zyrtari i lartë amerikan, janë të shqetësuara nga mundësia e përsëritjes së dhunës. Countryman e quan të gabuar vendimin e kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama për të vazhduar me planet për organizimin e një proteste tjetër të premten. Shtetet e Bashkuara, thotë ai, do ta ndihmojnë Shqipërinë me hetimet e ngjarjeve të 21 janarit. Institucionet e pavarura në Shqipëri, thotë, janë të afta të bëjnë hetime të besueshme, por udhëheqësit politik duhet të heqin dorë dhe të mos të përdorin përpjekjet e prokurorëve si një mjet politik. Ky nuk është një mjet për një palë të godas tjetrën. Partitë duhet të mos përzihen, por të bashkëpunojnë me prokurorinë dhe të lejojnë që hetimet të vazhdojnë, thotë zyrtari i lartë amerikan Thomas Countryman.